panorama e Ramazanit. Lavdia i takon Allahut. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhamedin, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Të nderuar, është gjë natyrshme që njeriu të shprehë gëzim në momente të veçanta. Disa gëzohen për çështjet e kësaj bote të përkohshme dhe disa gëzohen kur u jepet rasti për të manifestuar adhurimin ndaj Allahut me atë që ai ka urdhëruar. Padyshim, besimtari i përkushtuar gëzohet kur mysafiri thërret dhe troket në derë dhe i uron mirëseardhjen me nderimet më të larta, me shprehjet më të bukura, me zemërgjërsinë më të madhe dhe me respektin më të sinqert. Gëzohet shpirti i muslimanit sepse aktiviteti i tij do të jetë përpjekja dhe gara për të fituar një mbiemër cilësor, një fjalë të bukur me karakteristika lavdrimi, pra epitetin i devotshëm. Pse të mos gëzohet besimtari nga muaj i bereqetit, i dhuratave, i namazit, i durimit, i faljes, i pendimit, i devotshmërisë, i mëshirës, i pastërtisë, i bamirësisë, i fitores, i ngadhënimit, e të tjera. Thuaj, vetë mirësi sa Allahut dhe mëshirës së ti leti gëzohen. Kjo është më e mirë se ajo pasuri që ata grumbullojnë. Surja Yunus, ajeti 58. Të nderuar, panorama e Ramazanit është një përmbledhje dhe paraqitje e përgjithshme e mësimeve, udhëzimeve, porosive, këshillave. Kjo është një përzgjedhje nga fjalët e Allahut të lartësuar dhe nga trashëgëmia e sunetit të Muhamedit, lavdërimi dhe paqja Allahut qoftë mbi të. Kjo është vetëm një përmbledhje e nxjerrë nga shpletimi dhe shëtitja nëpër libra, punime, artikuj, përkthime e të tjera. Qëllimi i kësaj panorame është vetëm një përkujtim së pari për vetveten dhe pastaj për agjëruesit dhe agjërueset. Elus Allahun e lartësuar me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta që ta pastrojnë jetën. Allahu im, më bëj të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu im, më regjistro në rangun e të shpëtuarve në dynja dhe në ahiret. Allahu im, pranoj ua veprat besimtarëve dhe besimtarëve në këtë muaj të bekuar. Allahu im, më fal mua dhe prindrit e mi. Autor Ulvi Fizullahu.